Oj bi, amon, po qëndron? Po qysh jo moj nanën e re, as nuk bohet kjo llaf. S'po han bi, nuk po han dy gojë se hë nuk po han. Po nanën e gjithë shtu jem konë, edhe te nona jem kurrë s'kom hangër, po tën ditën kom punu e tën aty kom bo. Unë këto probleme kurrë s'i kom pas. Po gjithë të punë e bi jashtë e mrena, se as po m'le me bo. Aj nanë, po ti i ke kry ato tuat, tash ti, ti e ki qëtu me nejt, mujsh me agjëru po, mos mujsh shnosh më kola, unë i kom këto sene, ty mos ta nin, as llaf bile mos e bë me kërë, ti në punë të mija. Po po be bi, po diçka, Po të na po të lëshon trupi. Jo, moj nanë, ti as po më sheh se e gjallë po jem tën ditën, a ngaj anej, ngaj knej po unë o leq. Se fer, nuk po han, po thu s'po muj me hangër. Po në në Iftar, jo. Si po çona prej gjumit nuk po muj, se s'po ma do. A dhe iftar i bi s'po han hiç? Po i nanë, në kur s'kom hangër shumë bre? Po të të po gjënë e se. Jo, E gjithë këtë ha nam punët e bojë. Ai me najt shtri, të mos me mujt, që atër dësh më thonë, po të, po gjona i sana, që shto jo, vallaj. Çfarë kja zgajle ty për mos e ki. Unë e sa që shto jem konë këtu, a atje, të shpia jeme, kur këtë sene problem si kom pas. Kom gatë në ditën edhe ma shumë bele atje, atje kena pas puna shumë ma shumë. E jem konë ma e reje, i kom bo dhe me punë edhe me agjërim e me Po që tash e bi e re, po që ata du të me hangër, po tha me forcu trupin tanë. A se po, po. Me hangër e krejt jam të bo të bë, kur gjë më hangër s'jam të lanë. As ti gajle për atë mos e ki. Do të shkojnë edhe të tut një iftar. Kësme aty be, dhe ato na kam përmen. Kena me shku. Edhe i thirrmi, edhe na. Po, edhe ato me ardhë një herë, kësme të shkojmë të një. Se tash Ja, i të mujtë me agjëre më i nërë. Po, po, mirë. Qështu në shkollë shumë mirë jam. Ne, shyqyr. S'ma ka marrë menja që kemi një nu. Ja, ja, ja. Ka zopër ma e fort që se Po. që je. Qyre, edhe me punu, shkon dita ma shumë, po, Po, edhe e, për që ato në nuk e vrej, në. Se po ma thu qysh ta. Ai, bisho, A e të punu të ditën. Zoti ta pranon. Po e qysh, qysh s'ka normal që ma pranon në në, ty e mua, na keq kur që si Për po ato që të më me s'ma thirrë edhe pranon. këta, të kunetve, sene, krejt. Kësmet krejt kena me thirrë. Në rend mi bo. Krejt. Na ti morri ma herët, ta jep mi goli. Po dhe po të të me kqyrë se tani edhe na thirrën ato. Ta nëse o kolla Tani bajrami, edhe të met kur të na thirrën. o kolla Do të me bajrami të na, kqyrë na. do të mi të hollu baklavat, e do Një të që me po. shije, me kejt, mi drejtu sene. E që krejt bo. Sa të më kishte mu, mos tani për punë për kësi sene. Inshallah Zoti na ndihmon, Po, maj nanë qysh jo. e na drejton. Tash edhe të dalë si një pranverës, Po, do sene, do mi hjek qëtu në Ramazan. krejt kanë më bojnë nanë, gojle mos e kitja. Këtë sene mu leme. Po se di çka po bujnë sonte se. Sonte çka po dojnë me të ndrejë që unë të bëj? Jo, shka të hot ty, e? Unë s'di. Jo, ti kallëzëm, unë e Shka dush në unë s'ki, ta natë mirë atë ki. Po pushon një herë, se jetë një nën. E me nënë se ka vakt iftari, po kur qona unë e bëj shpejt. Ja, Zvonu ja, ja, si po bon saati 12, më një herë po do me këqyrë për iftar. Ta na edhe me lon hazër edhe për sëhër, se di kur po hanë buk njeri. Që s'u po qyret keq. Që më shprishëm pak që aty dhe s'ka gajle për që fyre. Që ke iftar pak ma, që po du të mi najtë Ja, gati. kemi të na senet, vëlla. Që Nga me ka peta, gjithë- nga me jemeke, nga me këtë senet që shto. Po do, Shto kanë gjithë një iftare. a konë gjithë shiret është. Me prit. Lumi ai, lumi kush një nën. Jo, ma e. Kush s'mund Zoti ja pranoftë, çka me bon tash. Mirë që po më na e pa gjërojmë. Edhe burrat e bi, ty be nuk e kum kqyr hiç çka kanë bo, a kanë një të mund me punu se një numë shumë edhe ta. Hajde të njëre. Hajde, Re, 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 mos e qumë. hajde, lodhe në. O, vallai, non që ka dale. Po unë që në bebi se të një numë, unë në pak pushoni. Hajde më na se burrat e forcën zote. Mi forcën e bi, po edhe këta kanë shpy. Po më na po Që burrat e e këna na të shpy në peshe. Ja, më no. Si nona që e dënë e vllazën edhe që e runë e vllazën, kur kërse unë, ja. Ja, ja, dhe këtu, po e di, që shto thujnë, haj. E, Po e po, e, aj se s'lodhët, sa. Ju dhe. Po e burrat vetën unë një konë gjithë ma të fortë. Ja dhe kësaj kishte thënë vëllai pi, gjithë të punë, heqje, sot të tani, thash, nga jashtë, nga mrena, unë e sens problem me bo. Ai në unë, po e malsore, është e fortë kjo. E, e, që ka që s'në nënë. Ai po një në të ditën apo fushën apo ora, s'po në unë të ditën. E s'po një në shane. Që edhe, Zoti ju nimoft. Juve, neve, kejtve. amen. Shani të bojë që të. Ty Ma me vre. që to kështë të thonën, në mësë si, a mund për një në në sene edhe thash, mja nisë mi morë, me një ftor ma herët, me gjallorte, me stetoe, dojte krejt, me rehan të na, e kryna se bajrami të na, jo bakllava, jo me lo, jo me fshin, Më duket që mi pas ke mi pas ke lezu menën. Se ma herët kishe folja në drekën. anë zoti ka. Kërë xhamie, të bëllaf, do të më shqyme për dhe hoqën se ku me dita në vjerani. Po, i në, Që ato do të pak Bile ma herët. sefte, hoqë, po, na e kena po zanon, po shëndon, në mi gjallor të të sefte, të na hoqën e kena marrë. Me në mi gjallor Qysh të kena dush? ngatë. Më na më thirr kur dush, E, e po, hoqën se- se t'na i morën në ren katuni. E, aj. Shko atë leftosh në leftor mo, s'na e morën na hoqën. Ani të zënë e renin, se para, se në vjerë vëlloj. Valla unë i thash, nga hoqë sa shkuri, kur më është morë të na, tha këshyri që të deta, që më tha vi. A ti non se Ramazani gatë, krejt kena mi marrë kësmat. Po, i bi, po, po, de, se Kena, jena, kena që më gjithë thonë, për krejt. që jena të ma të forë, se s'na ka lidhë Ramazani. Ja, më non se s'na E kështu kur shkosh një ftor dikon, lodhesh po shkon e anë hazër. Iftare ka shëretin e vetë. Sa ditën më lodh, pisë fyri dhe, na kësha bat më lodh e... Të në ata se mi bon, po, ku dja iftare, e pret me gëzem. Ja, po. Që atë iftare kena na që e pritë, bëjnë. Inshallah pritmi edhe shumë, po po më ime tash një vjetë e kom po bëjt gjallë. Tash nuk kom, bash, dishka as, po më rrijet, mrena, as jashtë, as. Dhe me në iftare pa bo, nuk isha e iftar që shdo të. Se na mësu gjithmonë me pos kryet vendi, edhe na theshin në për katon, na theshin në për miqasi, se i baba i vjetër, e theshin krejt. Dike muhabet, dike llaf, ku shkojshmi na, ai i frike për para. Diqysha, unë ishe krenar kur e thoshe babën tam ashtu të fut në mjet burra, ishim 200-300 burra, po akia ketaj që ish folke. Na theshin një e pa njoft, na theshin na për iftare. Hajde dhe kitë jam, shkojmë bashkë. Po qes. Këlla birë bëlli zëti. Kush para ti se ka marrë huqën? Që ato dhash edhe në e lojë. E, peshe. Mos i ikëm traditën, po. Ma, e pas na harru, ti që. Venin e babës tane ke Se ke baba. Mami e thej ke, o me marrë hoxhën e mos më korit, se dhe kemi shku në për halkën ato më. Mami dhe ke marrë në sefte, ta na dhe ke, Qashtë. se Ramazani që e ka, me afru tonin, me afru një dashamir, një të mirë, me afru gatë vetit, me dhënë iftar, se kush e jep një një agjeru, se kush e kush e jep një gotuj, me avon, kise bo për shumë. Valla bie syret të konë, ja. Valla beki vakia, te si fëneshmi, edhe hajde me qitë flinja. Na gratë s'kena flejt. Me qitë flinja ka dy vjetë o bëjshmi, valla edhe babajt na bëjke drumë e senin e lonë për që atë, po hardhke nuk fleke asaj, nuk fleke. Filmi, e di, mos më nazon vakti, Allah po. edhe tu pa ngjisi dhe është me i fli. A e ka I pos, kena bërë. e ka pos më ara gjithmonë renën e porë, e marrë ke. Ndoku të dhënë ka ne, Po, ani, ja kom hjek. Edhe në në por ja kom hjek, të një nusisht në sëfër. Dhe shë haj se ti të nasiha. E na i non kur po qesën flim, as i e përmene. Ani, bi kur ta merr menja tyje. Kur po ta aty? Jo, une mu qëndresën si të punu, po jo. Kur t'ju hot juve, mosën e kjena, qesmi, furën, po. Valla dhe mu bashkë më ka marrë mollë, më ti s'kena hongër. E, unë i kisha pon kur të thirë mi dojë. qysh du. Ose hovat, do që janë marak, që se flia në pite, ku të thirë mi dojë, vele, të qesë Po në ke kujtu. Mas mirë ti. Po i none nuk ban edhe pa një emek, diçka, një dy knajsi prejna. Po, mi nonë, se dhe ato janë kallabllak, veç një Po, fli. Me çka met, na apet jena në shpi, për syferi hona. Po, me nëmë, po. Po të thash edhe, nëse qesë një, një fli, mi qitë dy. Po sa qemi afqoti me pushtë jetima. Ata as baba, as nonë, bile një fli për një ftarë, i kish mi gëzu Po me si të mujna i none, Po, me nonë, mos e po bolla. si të mujna, pse ju? Vallaj, më ka shku Dy e me. tri, ti Isha është në Ramazan, e pa Ramazan me durë tone, s'ka ma mirë me këtu dikan, një hek, një farë, që me thonë, Jo më nonë. një gole të Po, madhe. qashtu është. Me një muni njëri në Ramazan është 10 herë ma e vlefshme se në jashtë Ramazanit. Për që ato Ramazani Me është, një në Ramazan është. që ato Ramazani është më na bashku neve bashkë. Me një muni një tjetrit, një Ka të jetimit. zotë një herë në vjetë. Valla në me qep, kisha tërë vitin kisha një nu. Akoma më mirë, më shiret. Qërë se fe po se fe, të në ditën, me se s'pe priti ftarin, më boa me hangër, akoma mirë. Për shembull, një muaj, një muaj. Po. Shka me bo, Qashtu e inshallah, ka lënë Zotin. inshallah zotin e kënën. Amin, amin. Inshallah tonë. Që të mu shka është ma mirë, po lutmi për mirë. Inshallah zoti juve seftën ju runë, e krejtve, dhe shami shka janë. Se s'ka ma mirë. Musa po të ngën. Kena pas një farë të dojtë, e duhet në pëqinë teme, një farë kushërini, e lamë për zotit shumë mirë. Ka Një herë për një herë e mirë, tash Ka zamu. masa nena se shka bot, po shanonën, se theki ndoja jam, një herë bon si dhilë për të ta sin e të ta se po ke ja, ja. Ja, kja ishe mirë, e tash se di, shka bot masa nena, qysh është, që tash është dhe që atëherë. E, Baba, kjo se- goja. Baba kia ala se ka ka Ramazanin se është ku ta poshtë të gjytë në Sahara me Bile, kishte i thonë, vëlla, unë. Ai non ti e din që mu Ramazani s'm kap kur, kallzoj këtij djalit tënd. Se po thotë kap Ja, Ramazani. vëlla, o birë për marrë mësysh, hiq pa unë, hiq, hiq, se s'po hani të bo, as e ferë, as e ftarë. Si që shfe mund kish shpirti. Nuk e gjithë sa punë të Jo, ti që bo. Mi thonë t'i kojna që sa bukën e hakja, a që shpëmojnë me daja njësë të ditën. Po, po rritë ai nami ka, mal atje të Po, po. të të vetë kja. Po, Ka su hongër kja. mas, tamël. Se të të mojnë. Se diku që s'ka, ju thonë zërt, pa hongër, pa pi, Po. a që ato janë më të mirat. T'ja peshe, hangsh, ka të hangsh, me pos mishi gullë mere, pa e pos longën, nuk shkon. A, ble, no, Kosin, Ti që shpi për me lënë Tamël. e kosin bashkë qëtaj. Ti je më tiftori ti përmend bile se. Jam lu pak sot e mos mi përmend ama. e, ko kem tu më në. Pa e ka një herë, po të bën një herë, po. Po, di shka i none, po do të me thonën. Që ato shka për na binë në men, që për na honë, që ato për përmen mi. I bujna kejt në kësha. Krejt. Edhe pak, tja, bonën e sen të orët e juve. Vallaj, non. I mështina luft. Një i vash pak uje, i qita, shkova në xhami e fola drekën. Po, Ishim kon kallabllak të të tunel. Vallaj është për marak. Erë nuk o të frynë. Mëre, këto dile, ama kështu që me thonë më konë me ftoft jo, as në zet shumë, ta ma bash që duhet me një nuna. Ko më konë që shto gjë, për shumë po ka një verës, po shumë zet. Ja me male, ja me ora. Ja, qëre, në në punën e zotit së përzimi. Aj, qysh do vetë ba. Kur dojna na, aj, s'ngon ty, e Ja. gjithë vetë që ti thëtë, Ja një së njeri, dikër së shi, dikër së borë, dikër së dillit. Më i me një notë, bo, më që të këtoj ke, dhe ke kush punojshme. Ma kia të në ditën prasheqme, të në ditën koshme, veç për një kilo mill. Se s'kena pas e kesi një herë. Të në ditën dhe ke ujë u bëjsh me agjerushën, me sa punën e kena bo dhe veç për me mo një kilo mill. lutu, shtë të po më këto? Hajde, më të hajde. Po lej më jo nëse je të më luaj, olo. A me motër, tash. Me një nuk e kemi obligim. Pa qare të të mi bo punë, të mi mua dhe nusës. Ja, po, po, pak së ftohtë më do ka e... Hajtë se i bojna të roq, kish mi doli, kish mi i kejtë roq. Valla e nusja e, one. Valla ko që ftohtë ish. Po po duket moti ka njëherë mirë, e konzentilli po. Valla i ko gjani farë ftohtë ish. Po i mujtë të dil me thera, pse kanë thonë të në herë, dil me thera. Po ti çka bone? Hajde mu ve nusës në qa mrena. Po vëlla mi motër mi mova që atë me fshi qatë korridore, qatë sobe, qatë sobë ku po rrinja e qëto kejt me ren. Ani, ani motër se shka të mujna me nimu është mirë. Se dhe aja e re e diqysh, hi s'është të hongër, veç e shpirt ka met. Po bre shumë zaj. Edhe të ninu, edhe m'ja lan punë, ti veç gjina. Jo mi motër masena dy nuk po tha m'ja lan krejt as m'ja lan punë po edhe asoj shka ti ta ka një ban vet po edhe ore vëlla diçka shumë zajf to këve të fundit diçka e cu të hongër. Po bre, edhe unë i thash oj kunat, iftarin haje, syfyrin haje, ani pse agjëron? Mos më është leje, ja po kam qef me ninu e, që ka që ma shumë s'ha. Po unë ty për vëllaj ka një me motër që të shkoj ka mas menja. Po tha nashta mos është me bake, s'po ju hahet e nuk u të dite, mu ka me shku me qullave të mjeko e. Inshallah, motër, inshallah fjala jote veç zotit. Po inshallah i motër. Po ta zoti më na gëzu. Edhe po tha mas s'po hahet kur gjallë se nuk ku po të njëre. Po do i lumi Allah, më na gëzu. Këtë muj behum. Po, po që thojnë, motra për llavë. Po ke mirë me nën, kur kec me nën. Po që jo. Pa që që kena vllajin, e kena edhe kunatën e motër. Ja, po. Shyqyr zotit, shumë e mirë është, e sjellshme ku me të në të mira. Motër kena zonë në rob të mire, vllavin e kena me ven. Se vëllai shka puni njeri, a? Ku, ku, është e drejtë, vëllai. Mu tut njeri edhe mu martu. Ja, shumë shyqyr zotit në një vlla, po. Shyqyr zotit e ka zonë rob mirë. E po duket shumë njeri mirë që është. Po vëlla dhe edhe me nanën pe qojnë mirë edhe me vllavin e. E kryesorja me që me vllavin se na qerë edhe mos me qu mirë pak punë për ta, po inshallah me qatë kryesorin që e ka jetën inshallah me qata e qonë mirë dajmë. Po që jo i motër. Pa që djali është i qësaj nane. Çka je tu thonë? Po edhe mu ka njerë që të lofe, ka zonë edhe Ramazani, mos ma zëtë. Jo, motër, jo, se herët është hala. Po gjitha ditër, diçka syfyr pra me së më më rasë. Dyqysh tash qenë, se një vjetë ka më baba që ndi. Po çka me boj motër, shyqyr e kena vllavin, nanën po, ta çka me bo. Ja, po po, po shkoj si mend. Po qysh nuk shkojnë, në babë. Ti be dhe nanën pra me kom këshyrë diçka as si ftor, as si fër, se ca bërë. E që që sen, se ka shku më këtë kusht. Po që po me nanën? Vllavi dol pra pi iftarit. Masi hangrën, dol kishe po hisi pak. Edhe janë një mungesën se tash për një me motër një vlla po kejt i kanë met që shtojnë karametet atina në shpi. Po e gajlet e. Po mas rande që e ka e ka nana. Ja ka met mas keshti që të. Se vllavit shka jena të mujtë me një më fini mujna. Ketë që na të lanë se si të drune, si të aura, si të fusha që thujnë, si të krejt. Shka me boj më thamë. Tash më që krejt shpia mu mërzit e mos me hangë, mos me pi. Qa po thu ti me bo? Tash se si dhe ko venin e vet. Jo vëlla, me ato nalë së në shtymi, po me bo naj dua për ta, naj lutje, që të s'ta me se që të sa neve ko gjo. Ja, Allah po. Veç se që të, që të dyja, s'kena shka me bo për ta më shumë. Me mërzit, me vajtu, as mirë s'bojna për ta, po as unë e qujna, as kur. Veç ka mërzit mi veta ma shumë. Valla s'po du me mërzit nanën. Boll e ngrata ka heki. Që thojnë me mërzia, me sene. Tani ja bashkallak që janë kane. Kurrë s'u nal e ngrata, tash tamon apo një vetë të kajt e të vajtu. S'po du me mërzit. Edhe për qata dola jashtë e të pashë që të tyje, thash çka i foli bile me motër. Se ai me fol me nanën, tha veç a po mërziti ma shumë. E kështu thash, haj dal pak me tyje qëtu. Të foli se diqysh ma mu mledh pi mrenit, ma s'mujsha. S'ki faj motër. Po, pra me nanën të fol gjatë të bajgare. Veç mi lla për nusën. Inshallah gjithë ke Fëmijën e parë e ka djalë, e nashta ja lën emrin e babës. Shojna po nja lavd, faleminderit, mu qa lavd, në të faleminderit, s'kena shumë me pa, e na niti nusi. Valla më nan, gata që po tham. Si të më lind djalë, tha, pa ja lën emrin e babës nuk e la, tha, dhe pa më thonë jo, po mos me la. E të gëzum nana, atë që kështë. Oj motër, kur t'jesh rob i mirë, e kur se nguce, kur s'ja ban të padrejt, vallai secili moj motër ka mu sill me ty mirë, nashta edhe dyfishin ma mirë se na. Nëse se Ka si na t'i ba, ti një mu po, llafe të mira po, krejt. Kush e ka jetën e saj? Po motër, kur të shtrik, badjava një mëj. Po ish njeri, njeri i mirë e sjellshme, mos me dit me ta thonë një fjalë të keqe a me të rrejt a me thonë diçka. Pse mos me nimu edhe na, vllavit i kena. Po valla, qëto edhe na po hojna e po pime, krejt. Qëto nesër martohemi do me nder të huj. Vina kur vina qëto kena marrë, s'kena ku me shku qëto. Na Pa që shyqyr Zotit, shyqyr Zotit që edhe nana ka me ka me nejt. E ku ka me nejt, se vëllai moj motër edhe për neve shtirë. Nëse pas pasë që të vlla, shaj, shaj kishmi bo nanës. Ku e kishmi lanë? Me lanë qysh me lanë? Me marrë qysh me marrë? Jo moj motër, se kishmi lënë vetë, po shyqyr Zotit vllavin e kena të hajrit, edhe nusën e mirë. Dhe nanës nuk kem t'ja pas gojle. Se janë të këshyrë të të, s'mujna me hinë gjyna. Veç inshallah ju zgat qështu. Inshallah, inshallah. A ki pa, syfyrin po quhet në animo, iftarin qashtu. Kurr nuk nalet. Thu ti se kjo s'është të prek sen me dore s'u lodh. Vallaj ku dal aja për mas ka me marrë. Ujë ndalsha me mush aja mas me je. Po valla pra unë qëva në syfyr edhe nuk dishta thash hajt vet ta bëj, për pra kur u çu. O, o, le shka je çu, o, nëse te je në shpi tane, po thash po edhe te më je në shpi tane. Thash në shpi tane s'jam, thash qysh thoj me një llaf, li në shpi tuj e ndes shpi tane. Thash hajt se unë po të nimaj, thash për shka jena, thash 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 qot edhe marigona, thash ta nimone. Jo, jo, unë jam të bo shka be, kur bëhet unë një thirre. Thash jo vëlla e kor, ta na i nimova që aty e. Ndosht më të ndosht. Sa të mujna kena minimum, mos ta lojna vetë. Se e re e vaja. Botë që po na i don nanën, e vllavin, e po na në rën krejve. Ku ka ma mirë? Shka s'ka vëlloj, pasha zotin. Qysh që të robi është e njëri mrena. Bile të kish pa edhe baba që të dhe. Se i rob shumë pak me po nusën. Shkoj vëlla vaj shumë shpejt ka shku. Mos po ta marr menja, diqysh po më duket se unë shif dikon, dikon është të punu e ka me orë në aksham. Qashtu apet menja s'po më shkon që u dik. Të shta son s'po besoj, shpesh kur shkoj një qitë gjave, a diçka më duket sikur babën për mas e ka. Më duket sikur hija të hija të më një ka ku shkoj. Po shka me bërë motër, do të më mësu njëri. S'ke shka me bo. Do të më pajtu me çdo sen këtë botë. Kjo botë s'është e Qërë kërkërë. edhe nanën a la mase, inshallah dhe kjarë nane ishe qëto dhe që ka vinë me vlla e me nuse inshallah kjo nuse dal. Zoti e na i shton pak. Ta. familjen e, inshallah, unë vëlla ka një po tham, inshallah dhe ma mirë qikoj motër, të qysh se di, po ka s'po më shkon menja. Po qik djali veç hasëll një tash një motër. Po po ti e din qysh kanë qef. Po se krejt shqiptar me pas djalë, po, a me pas krejt djem, qysh kanë qef. Me gjithë kanë pas qef qështu të na shqiptar. Po, po shka me bo, veç hasëll një tash. Qysh kanë thonë, dhet djem një paç, e kini një plak që ka thonë, dhet djem një paç, djali për emër, qika për zemër. Se herë kur do djali martohet e pale farobi merr e largon pi, pi prindit, ai nashta as djali s'ka qef mu largu, po me një anë ka. Po shka s'është thonë E qika, qika edhe mu konë e smut, vjen valla i la krejt. Po, shqiptar hanë janë qëtë ka. S'po të djalë s'ki ko gja. Valla se di neve baba kush s'na ka do. Dhe pse jam ka më e madhe se vllavi, më ka dashur gjithë ka thonë sa shtat djem e kam. Po, nuk janë kitë njësoj e motra. Po i motra as gisha s'janë njëjtë. As njerëzit s'janë njëjtë. Qysh mirë e kin këtë që janë. Sa që mas neve dyja vllavi. Që të kena unë kur nuk e kom bo men. Që ma falë zoti dhe tretin në djallë. Gjithë isha ha, tash edhe kjo qikë. Dhe isha kur na me lanë ndër këtë pasuni e këtë shtëpi këto sene. Apo që e dashti zoti, e uzën. E tash inshallah edhe vllavi, po do i lumi Allah bëhet katon. Veç hasëm në të bata të mirë se type. S'ta vin gjon tjetër, inshallah në trop të me nuk shumë kur gjo keqe, qaja kryesorja, se qa dole, tek dole, rritë zotit, i ta ka neve kur gjon. Po nana çka ke të bo? Po në këtë gjë ti kom dalë jashtë. Valla nanën e lash aty mrena, e që aty, tu menu, që gjë, veç mena, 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 ish, pale ka i shkep aty men. Me shyrë me fol me vllavin e me thonë, në ta qënë të dojtë, një iftara, një punë. Një ta hek pak mërzin, mos rre veç më shi. Po i motër ty be edhe ata pak po kanë desh mu qu me orë sot e. Me, ja me marr, ja me ardh. Ja i që një haberin ato për darkë, për iftar. Vallaj, s'pritoja na e bojna. Po Na qysh bona për, për veti, bona ma shumë, bilem edhe për dekan. Se kërkosh, i motër kërkosh sot o me hongër me pi, një llaf mirë, një dert, një hall. Se për ma me pi, kena për shpia kanë. Po i motër po një del nama. Se ata ndeshin ma ardhë, një të vinë, derën qele kanë. Mos deshin, qa m'ju bo? Po i motra Te motra edhe vet. nona nuk shkon, tha qysh m'ju lon juve vet, vllavi dera, se ju met një vet, mu se si mizë, ta, se dhe nona që i ban 100 gojët, dhe sa që kana, i bjen 100 herë pishman. Ja, po shkaj, po, ja, ja që kjo punë, ja që kjo punë, 100 pishmana. Kur s'bo, dy qysh me hek, me shku, pa gojle. Me këshyrë një del pak, një ta hek qatë mërzi. Edhe i kom thonë, mos baj gajle as për shtëpi, as për punë, as për kurgjo, se jena tri veta. E i bajna sahura. Më Po i bi, po, po. Na kena bërë për së konu, se mo tash. Është që zotit e kena marrë që kena pas qef. Sen, mos prek me dorë, këtë na i bojna. Lumët na çfarë Po, punat e kena Inshallah marrë. na, na sillet mirë me nanën, me vllau, që e kryesura. Se me bo mos mos sillem edhe me qata dy, e me neve, qa po kryesor. Po, apo që me hina mrena se ti dhe ko gjë këtu. Po vëlla, më mutë se diçka dhe fryn ka ira. Tani dale hek që për lak. No, me veç pa ditë ose? He, Po se do të ndonjë me këtë këtu. s'po di çka do me thonë ti, s'po di. Se një vjet baba na kalon. Sot i ka Unë e bërë një kishe vjet. dja bire, Jo, vëllai dje jo, po sot. Sot i ka bërë një vjet. hile. Unë e për dje kom kujtu. Ja, vëllai sot no. O, birë, që ato një fjallë e mirë nga, se s'kena këtë botë kur që. Kjo është, së kur kur dish për derës e hinë mrena e del jashtë, njajtë është. Po, naj fjalë e mirë, me shku mirë, mu knaq me dashamirë, një fjalë me ta ni dikush të mirë, jo të keqe, se ke duhet s'është e kërkujna. Po, Sa jena, sa s'jena. Valla dje e mërzit shumë, po si kum thonë juve, ai sot e pas ka pas. Ja, valla sot e ka. Edhe, që ditë jam e kom, e kom pas ato dhe vlla, edhe babë, keti kom pas. E Me to, do me thonë, dhe gjumi që ato, ka s'kena shku në për rrugë, në për... Valla, Xhamie. Ka, ka Po. shku, ka ka shku, të ka marrë ty. Jo ka një lidhë shumë me babën, edhe me të po. Inshallah i gonë mirë. Për shka se zoti njerëz të mirë ti merr. Pa e din cilin me zgjedh, cilin me lanë. Tash na kur pe mormi, a pe mormi një, një dërafel të mirë atë keq. Atë Jo, të mirë. edhe e din vetë, se edhe kur, na, kur të kena lind, na ka doja zitë se so kena mjetu, so Që di që hallat E ajo di. s'ka ardhur bile, se ka bërë një vjet, s'u ka kujtu me ardhur bile. A ka Po, thënë, se ka po, mos thënë, ai s'po doli. Unë po të ka se dhe, të fill, punë kujtu që kishe dje. Që vjen erdh. Hajde, Hajde. Ore, motor nuk e dush. hajde, hajde, hajde ka në mësë, hajde. Ha, më se se se, a, të është nga na. S'ku sa bata i nënë. Valla, i nanë që to, nusja, po thot mos ba kur gjon. Se unë i pi baj, edhe s'kjo s'po hanë bokun e bile e bona marak, as niftar, as syfer. Ta shumë që pak pusho, e të bujna llaf që to, tana qymi prej. Nusa, si të mund e sa na është. Jo, me nuse, bash jem të mujt, bele, po nonën e ka kap merak që po ha pak, e po më thët që shpo mënësh të ditën me fshinje, pak me hangër e që shpja bën. I them që një me re, e kom bo gjithë, e kom i bo prapë, po Je ka nona u bo marak. Jo, veç nona s'u bo marak, po në qatë me mutën. Kem jashtë e kogja u banëm edhe na diçka marak, thash, Gjithë të punë e viti bo, pa hangër, pa pika që kacë, po hanë ma shumë. punë të ti bo bashkë e kejt, po edhe prom diçka në syfer u qënëm, po nuk hangër, ti po edhe one me mutën s'kena. Jam i punat, kur kom hangër në shumë. Jella unë e deshta me thonë që se gjëna me thonë mos të na. Ma se s'po hanë bo, le e krejt. A, më nona jam çka të folë, Allah, Shka një në të në zërë gjëna me me hangër. kujtone, kjo e dhe me vogël sa, mujt me Dajanis, Nina, mos mujt, se cili për vete i none ka. Për ka zërë e bi, njeri ftej ta lëshën trupi, kur ta lëshën trupi të në ma, që nuk e, se së në bon së shokon. Nona Po, jam, qatë e unë mos kam, me mujt, unë mos me mujt. Qatë e kam, binaj. qatë e kam. Me na. Po është Ramazani veç me hangër me pi. Ja, birë, kur të hamsh pak, të jep takat, zane, po, kur ta bajsh me dikat për e një, saj, zëti të fuqi dhe ma shumë, po, kjo ma shec, pa hanë. Vallai për na Po, unë non, unë e nita hoxhën. Ai tha Ramazani tha nuk ka veç me hangër me pi. Apo është edhe ma shumë se me hangër me pi. Ani, na, njeri ka nevojë me hangër me pi, po që kjo, për vete kjo, po më dhe me dalë një qështu, edhe sot janë kukush bukur, nëse, e ka bukur që atë, s'vja, qa e bo? Vallai nona më ka bo marak shumë. Jo, vallai, birë, në bona marak, thësha. Ja bre non mos nikosh edhe ty kështu me fol. Ai bok se cili ha sa të mënët. Se Ai thë- Nona nona bëhet bën marak, marak për krejt dynjon e le mu për ty që të Qyre? ka të vetën. Po, vallai, bebi, më konë plak, edhe djali, edhe nona mo, 100 vjet kish pasënu, fëmija 80 vjet, po, po, fëmija ka pos. Edhe ja ka bujt gole, se e vlade ka pos. Ani sa plak edhe djali barabar me, me nonën. E non të mirë e ki, po marak s'ki nevojë më bo. Se ku ki bo krejt. Edhe Që ku vlla mata jam, dhe te. A po dhe mi një mu marigohën se ke të bo diçka që atë jashtë e ta therr ma llavin e del jashtë. Po në të pushën. Që ka gjitë edhe aja Ramazan, s'dhe më Ai bërë se rahat. Po një llav jam si mos më si Ja, të va më ti shkon bebi, e dal. se jo të me forcë se ti. Po, jo, bëna, po do, Ja, të fare po. po, të kjo. Ja, Po, po, se ona, po, e ki fshe, u konë e thirin këto, u thirin mua. Ja, Ai, Ai kom punu ballin o. Bo, valla, bi. Ja, është e mrena e ke bo gjëne. Ai ti shkon edhe këti dita pak, se i ftoi bën. E bi shka bo ti, jashtë atë? Po lla me non, ajo më tha me shqu që atë truk. Ja po it aborën. Ani, ani, Po ani. diçka dhe mërzetshëm të Po, tuja. po. Hajte nonë, se i shohë e kina. Unë e djalin, ju vllavin, qështu. Shka me bo, se ka lënë Zoti krejt me jetu bashkë. Dikush do të me lëshu ren. Një pujna. Se dynjaja ato orë të shumë u, dikush do të me hek, me lëshu veni. Pujna, po, po. Ai Ka njeriu, do Zoti që njeriu nuk bëhet kurrë uje. Mua po më duket që ala unë në sh- në shpe, a ka dal dikon me bo naj punë e zana, po më naj veç kur kthej diqysh kryet që dy dit, po e moj kadera se po më duket që po he mrena. Jo, dhe, jo, Po të tash- thao, sa dhe njoni ka bërë i vjetër, kështë dje, Ja, unë në sot. unë nuk e kom ditë, se ka hupë edhe pak, menja. Një vjet i ka bo pram, se s'ki faja të një vjet i ka bo kur u dek, E, nuk a e sot di, një vjet u varros. Më mërzita, po si thesha juve, heq, hajt që që kam juve. Shka me bo. Ah, në në shko tim ta me to se ka gja keq na ka lanë, po Inshallah, atina ju bëhet xhenete, neve s'na takon tjetër sa veç më lut për to. Po, namazan, do të më lutë. Sa të mujna, sa të kena mundësi. Po dhe ajo motra, a dhe ajo, qysh. Aja mo, e s'po din hiç, edhe s'po s'po guxoj hiç, as mi thonë kur gjo, kur gjo s'po guxoj mi thonë. Ja, qysh është mërzit që me të një nu e veç, Që shyqyr e ki llavin, nanën, po natën, po valla, Motra- më thash, bële motra, thash, shka me bo? Shit që thash, na ka ra robi mirë, e shit që vllavin e mirë, kur ta kisha vllavin s'ko ka del dhe nusja. Oj non, se ndrico diçka sot të bash ose të një. Po mos me pas, shka Ka me thash që që zotit na i ka, na i ka dhënë zoti që të vllau, e na i ka qenë që derë. Se mos na kishi pas edhe që vllasha kishi pas derë më shenë me thera. Më na ka qitë zotë dhe këtë nuse. Po më me ta Shumë e na mirë. vëlloj, jo Oj, që o këto e që të livdaj, po pasha zotin si me motër tam, s'po Allah me e do për na i shpërblet, bërë. shpëna shpërblen jeve. Inshallah në këtë Amin. muaj të Ramazanit. Se s'ka ma mirë, po unë në si vllavit s'më falsha, sa marrë diqysh. Se Jo, bebi, jese. Po. Pja baj ati këtë Ai betë, ajde, kunau no. që s'po të hallë Që puka është? sene mos kina i sa. Jo, me kunat. Çfarë të? E kunat më kur vallaj s'më ka hëngër buka, i thash edhe nanës. As te nana Ja, jam kur ja. jam kon. Jo, jo, tu ka hangër buka, po diçka. Ja, bre, Ja, na. je smut, ja diçka ki. Dhe je ty bas mut, ja s'po më shetën ditën, ai më kon sumut, isha Një në unë shumë gjithë shtrit. të punët e bon. Pa hangër, pa pi. Vallaj Jo, na, për Ramazan t'je kon mirë. gjithë që shtu jam kon. Gjithë që shtu... Ke hangër, Pa, ke kom hangër. hangër gjithë, po si çka ty ju duk juve bashkë tash, tana është me Ramazan edhe jo. Ja, ja. Dhe ty më nuk ka pak. Jo, vëllai, se të na më nuk, Venë po ti se po po të bëja shumë, na gare. sytë e tu i kina. Ja, valla, asaj më të si thash, sa shkit, po që të për ba me syfyre, pra mu më dol gjumi ma herët, veç kur pe këta për mas mirë, po re, moj se e baj vet, jo, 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 se e baj, jo, i thash, re, moj, s'u lanë ke, Jo, ke barabar me mue. Unë thash, ha, te ta bëj syfyrin, ha, nëna. Ha, Pa ne kur ti me kur ti rana e ti nga që edhe te pa ne po te ma mirë është shko për vllavin na i kon të naj mjek. O, i kunota jem, çka e të fol me kështu, ë? Po si jam e smut me shku te naj mjek. po i bi, bi, bukur që s'po të. Nuk e Ai ka nana, kje ma keq. ile se me zërë s'mi me hangër, që ashtë të dhënë, e bot ju këtë farë. Jo, Ai me jo, zërë të mos mos e merr naj po. sen për të keq që po thojna, po na po kena qef me hongë me po mirë e shnosh se Ai që të bëllë mirë, po s'di edhe jo, pse një që më thonë. Një të djallë që më tha. S'po thujnë unë mu ha buk, po këthojna. Është po ti e dur, kjo është, gru i vjen nashta pak zërë, Si, Po, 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 jo, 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 asaj jo, po. jo, shpejt vetë është. jo e shpit vetë, E, po, normal që s'më vjen zërë, as, nëse bëllav që këtë, po. Inshallah Sa po bën më zëtë po. mirë. E bojnë edhe iftarin ka dal dal. Po, A kismet. që asaj më të stërë se harrova këtë mi thonë mirane, pas ka dalë këty i menës, ati vllavit, veç që tash dhe, ajo i shpizot me qitë fli për iftar. Jo, Po, një moj po, që baba. s'me qi, ja fqesone. Jo, më të çfarë, që që Po edhe na kena bo men këto, me në mësën. Ju Po, këtë dhe në jashtë, vallaj e thamë për fli, Po. thash më ti s'kena hangër. edhe do moza të mledh me të na e qesvi. Anë të ban drut, kur gjithë është. Të të ban hazër, për mos mi lokë sheve, me ra në shije në sen, të në e qismi. Një du të mja boj zmeti, të na me nis. Jo, po. Këtë bohën. Po inshallah na mon edhe kua, se sot gjithçka është dill, po qysh thojnë dill me therra. Nëse mirë është sot. E ka frynë era e. Shka me bo, inshallah, Zotin e pranon. Inshallah. Edhe që të dhe që kajnë aty një. Unë po qona i nonë e të këqyre edhe për iftar. A të me ju fqit flia, çka po tani me ju? Jo, jo, fli, jo, jo. Hajde ku në të këshyr puna e Që të sen, ditë. mush me bo se Që të ditë, sot, për të iftar. kena E bona, të na. mirët, hajde. Hajde, se u qova. Më bo marak, s'po hanë. Për në më dhe që zoti që i ka këto me anë që e ka që zoti me një nu e për Na, në me thot, jam pia e për shpëtuj. vete e ka. Jam shpëtuj. A janë farë shpëtuj, shpët vetë është, a na jena në shpëtuj. Se na kanë shku të shpia jonë, Po, po. këto jena në shpëtuj. Po, edhe kjo s'py o, o, që mi po. Ash me zërë. Po, do më bile mi marrë gurën e për me atë ash më s'ka bile na i san. Ma kishë kësu bile baba ne me këtë putë Ramazan. Po, do më nonë, pash e pata laf me marrë gurën jashtë. Tash bash që s'py o, buka bash bash heq. Zi që të ne i ka, më s'ka na i sena. Me Po, qyte na i vëllai. mjeka. E, pi, Me fol ma edhe ke me zërë, babe. po nështë edhe, është ta zonë, nuk e di. Po me zërë, me thonë. E une, o i bo marak, heq, unë gjithë që, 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 që. E sikur, sikur zëg, cak, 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 zëgi që halë pak. Vaj, mos Tash ka mos e kena bo, bi. Po, Na ka unë shpëtu, ne kam sikur juve. po jo më nonë si na ti bo kitë roq bashkë. Po, po, Na po, po. sen si na ti Po, lanë s'pënoret, na, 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 vetë me pënoret. mi bo. Krej, qka po mojna pi bojna? Na bërë kurs për lëna me dorë, ndoshta se ka orë e re, një herë asit, po... Nuk Dhe e di bibi pse. shyqyr Zotit që e ka shti këtë mene, ma këno që shpyt. Në shyqyr që na ka rani rap qështu se vëllai më nonë, s'ka si të një, s'ka si të po. Edhe babet e ka pas marak, po i shkoni më shkurt. Shë me bo. Vëlla, asaj se kanë s'ka ditë me do pi... I Ka shknoq, filloi i shknoq. Po, Allah i s'na la. Po njeri kur t'i ban do sene, bash që atëherë nuk lem qysh se di. Inshallah i bi, Allahu e, që me thonë, na i kalon komën e mirë, Allahu e, ju drejton në përvenat ju, su ku këtë jo që më ka ratu. Inshallah, inan, inshallah. Edhe mujtë e Ramazanit janë. Se na sytë e kësaj në kina. Juve dyja, që na metër na ka kusheq. Po shka me marrë. Se shyqyr është, vllavi është, nusja nesër e boj fëmije, sene, mushe shpia, po i na mësu që qysh krejt mëdha e me pas na i fëmijë ashtë na kish ku koha ma shumë te këshyre. Po, shka me bo. Qysh ka shkua i na. Po edhe unë thesha që të sa jam. E, me desh zoti, në i fëmi me ja falë. Që të më zhmi bje ketë. Edhe këqyri. Aja ban punë. Më jas punë s'përëra me bo, po. Shka me pas një në të rajnë. Po ta baruar. Edhe këtë gjorë s'pënolet jashtë e mrena, jashtë e mrena, jashtë e mrena. Ka bo babës vetë. Po vëlla më non, po sot e po ta hapa me mutër. Tash i ka met krejt, galët i ka met e grametët që shtu me një lavë. Në shpirtina janë. Me hargje, me pune, me kejt. Dashte nëse bëhet ma i zytë, ato zytë s'ne kalon. E di që i ka vetë edhe i gro vetë. Po nan po po. Të shysh edhe kë vetë. Dikur edhe kë ma lodhët. S'lodhet, ja. Hajde, bile ba shumë, bile interesohet për shtëpi e për kejt. E na pithujna ku kim. Ku të shkojsh na ki dhe neve për mas. Qashtu është e bi. Qashtu është. Po shme të boj mu të leje to, të unë e marrë. Hajde, o lo, ku mete. Të është të rëzu të qyrë ty e shkaj të bo këto. Që të Mete fëshë dhe më te. herët. Ma që ka mutër, mi thash, një tje vllave një të më njëmas që të meta ti Moj mu të se jemi Ramazan, pse pse ki kohë këto? Po, që i rani shumë. Që së më theshe mua? Kuj morë këtu? Qka po të vynë? Po, mi bo më për si për për i këto na vinë drumë, se s'kish me i drumë shumë pak. Nuk she këput, s'ka së më theshe më herët, unë të kisha një mu. Valla boll herë të qua mutra, po zi shova në Ja mëra, ja, e zgotë ke ma betin të furë. Në fund më ka zëtë tash pëcirë mutra jashtë. Po, A, kusa, da, ja. Pse e kapë? Pa ti harë gjike, edhe ja po me. Li, ama qëto, ama Jo, qëto. jo, se i marrë unë e i qoj po. Shka bo këti më në? Kë gjë që të mena unë të. E me numë se të vëllak që të. A të mujtë nuk sa me agjëru. Po më që që bile forte. A, shishar. Që s'ka unë se fërë, këllë forte. Po, Mere, bre, gjëna po më dhimët. Edhe zajtë, edhe e re, edhe shumë pak është po hëngër. pa të i mundë se mi hongër ti ben ha, vaja. Po shana bota është vaja, s'pi hohet. Po që që zotë dhe që po mundet me një numë, po. Ku sa unë ku ka kondi, ku kështë Gjë ljomë. që të të shu, po. E gjë të që të të drumë. Hajde se një që të drumë. Ku sa unë, po. Kunat? Oj, A si të kunat? minua? Jo më i po? Po lodhe të. Jo, jo. Dola pak se Gëgja në zatë mrena, më tha ditë, s'di kush e kish lënë këtë gotë këtu. Ku me ditë, që sa met. A lodhe të? Jo, jo, ti beqatë me vllavin do drum. Ti bojte, ti në req. E ko që vëlloj një pak tuftë isht. Qa ki dalë ti këtu jashtë? S'di bre, Se më po gjë dhëm ke, më dhëm ke pak krytë dhe më veke një farë një mune. Tash më mirë dalë pak. Më Ua, je mirë tash. Po, po, mirë, mirë. Mi që pata pak nevojë për a ishtë pastër. A e lodhë si me dru, kur je dalë? Alla në më të kom dalë tash me të më hec pak. Dita se në Ramazane s'po rrit veç mrena. Jo, të ashtu është. A i të në ditën, si dhe mos për neve. Po mesën veç mbrana, që të punë të shtëpisë po kryhen. Jo, po kush e pas ka lanë këtu i këtu. Pa e ku me ditë i kunata e pale që sa meta, i që tash mo as burrat, as kurkush s'ka pi, as me gota se si. Ku me ditë para Ramazanit, deri kur u meti, po. Ai që se pas na po më shti mrena më herët me latë që tash të posh. Alë të më thonë. Qysht më ish ate, më ish me një num, një në, mos më ish, e di vitën. Po jo, Po, ma gjano nuk kunata e as nuk bëhet llaf, ai me mu që shtim të mund punë. Po ta as llaf më se po bile. Anë po, anë po. Qysht të posh vetë, dhe me bardak në dorë, thash, a ti në mërë që di. Ja me i kunata dhe të shkaj të fol Allah ile. Ai tash me pa gotën ti pelasha, ai do të me marrë me shti mrena. Ai gota jona është s'është e kërkujt, s'është e këshive. Anë po, më tani se, nashta je, edhe je lodh, ja punë tjera Ramazan. E të një nu, e po U lodh dhimesh. pak. Po, është është me shku në soptane me ro pak me pushu. Valla isha shku pak. Masi i kom bu krejt gati. Sa ti po lodhësh. Shka po muj me të nimu, po të nimuj. Që është është. A dën marrë ti mrena? Hajde, taj shka ti se unë komi në reqe që të do dru. Ush, Po s'po t'lo vet. A të nimaj me druj kunat? Jo, jo. Hajde se unë i drejtoj qëto që i pruna, po veç po që ata unona. Trika që shumë po. Sa mos m'ike dhe asaj. Inshallah s'e pun të madhe me shpis. Se kanë më më gjujtë në kry për zotë. Veç e që të... Veç e që kem ka gjithë. Çka me bo, më qysh me hija. Inshallah s'e bën llaf. Aj, së po. Hajde, motër, hajde. Oj, në ma, ma po shumë. Po, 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 ti më i. Që në vetë në barë. Valla më na do drëm që aty e fshina pak. E ti mu ta cunga do që si sena me vllavën. Ti në gërë sharave, është është ato hecë dita. Po, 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 jep që shkaj. Po rrit me atë. Po, që me Shkaj, në se. këtë. Të bo ma habet. Jo, po E, ti po e koha gjithë. që zemë se ish pas Po shumë. e gjithë për këto. Jo, i Ore, motër vllave. edhe shka po muj po baj. Ore, vllavë është ka po, do të pisko, pse mi kokë ta cunga vetë, pse. Pse s'on këtë jetë shumë e quva mudrë. më Jo, tha një herë e kryti më habetin dhe jam pa kokë. Po, i motër kisha pasar këtë, thash, shkoni ma i thash motrës, tha se që ato që të fli e për iftar, e thash që t'i bajnë belim do rama do gati, thash më serja veç sajna, kisha pas harru këtë, këtë ka fu, i thash, I para se s'kërkoj. Jo, shka po të jnë. Po, Allah, që A jetu të më bashë në lavë, që të me... Që kinu se më ka bu në rrë, që s'po hanë, s'po pe. po Me belim thash, bërtitë. thash nonës, thash më s'ka në i sen, po s'po ka zë. Thash ne pash vetëm qa, po s'ka zë. E më jnë. Më të kallëzu diçka, po besa. Çka më? Po ti dhe, po ne puna do trute shumë, pa tash ti bëj hase për dorë dhe për super. Po është konatë do të Ai motër, po se Uj, që na- jo, ja. bëj motër. A folirë në herë, po ka në sigur qatë sana, Po jo, për asha të ka të po jo, e motër s'më ka dëk se i ro vardho, ki pi durë, tu ke ro. Jo tha pas kalon ti kosh ku me ti para Ramazan. Kalon. A ke më herë tu më herë. Pi për ashtë ta fillë dhe ka pi, ka thonë dhe, ka harru. Na mo, ti ve mu kallim të poshtë dhe të shpirt, po mire të motra. Allah i kre poshtë, ashtu ja më na mashtron neve që e sa ju, valla. Po, Po, e për vete ka. Po pse më na rrajtë, no? Po, dhe po, Shkojna se ti po marak po bo, me vëllaj, unë, unë jam të po mate, e i thash qikës. Pse me Së honga të hongër të kujt Hanë po. knejna. Pse me pinë syfër, për pinë knejna. E, pi. Pse më na rrajtë? Na, të fshisa po, të moqja po, të buka po, Jo, të ena po. edhe kjo s'pënolet, po. Shka? Qërë ne rajtë e rënë mos nga po me thonë ku gjo. Mos i Aja thashë, e merë, zët e she. Unë s'ë i përgjen. Mu ka si vëlloj. Pa fitë që po marak. Na, të këshyrë që shto, aja më na rrajtë neve. A Se s'është në morë të më i tu na tash më së shtatë zonë, sot e dike, sot, sot ju hongre, çka të na i mjeke, a jam na rrejnë që neve në sy. O, se ti veç, veç komej. O, si jam ka po, si me po ty, aty pestikola të këtu se Ramazanët. Loni, Veç i ka rau, ta përdo. Po tremke. jo, dhe unë i Sa i thash. shpia, ja, s'kish bo që Thash s'kishtë që me të puno të hongër, gjitha. po, po. A më jo i rau. Nuk je të hongër, po, kas, që ti gjithë këtë punë thash që këtë e bo. Po i noni jam e re, unë. Që e ku ke qike. Po na kojnë Ai në nan po, Atë ma që koj bi, atë se po... jo nan, jo se mirë është, se ty bë ko mirë t'jashtë, po ty bë në rrejt neve, ajo përgjën, po shihet, e shë zoti më të. Në rrejt, rrejt për vete. Këtë na për A zëti zuna- ata zuna Dhe njujna. Po shpirtin tonë për zëti. Po që ajo i nëna ja. Pse më na rraj? Ma mirë është me thonë, oj bjerë, oj kunota, nuk më i meri, nu. Që sa? Asi na të lyp izmet, asi na të lyp senat. Unë që qike thash, që tham preshe, thash po s'ma mi thonë thënë, ke Jo, gjinant jo. ja merë. Alla, apet, hajde aja për vete e ko ani nëna nuk i nëna. Po më rrejke sy me sy, so nëse posh ato ti pro dru të piu. Ani mos i thujnë, në anë, do të ke po, për vete. Jo, la i thash, po kunota si të ninua. Ja, po, po, ku me ditë kush e ka lënë para Ramazanit se. A shumë e gjinja e kanë bu qështu. Kanë hangër tinzë, e të ka po zoti, e po Po hangër jo, në tinzë. me një fjalë ka një herë njëri harran, Po, Qohet, pe, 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 po më qatë herë, kur me na që të minu, qatë herë nane mo, se edhe zoti po thëke, më po më habita në i sen kur gjë so, nëse apet, ai se ke hoxha, harru. Po hoxha, jo, të tjetër sen është muhabet, tjetër sen është me rajt. Unë ashtë e mutër edhe ajo habit. Jo, me motër, së në zamareqa, pi poshtë, të këshërsha, veç këshër, dana e kush edhe nisi të fi. A, Më, më konë që s'më kishë rajt, si kishë rapardon këve për të urës? U sa rillavë, u sa rillavë, thosh pesh lënë shpirti, edhe zajt. Ajo mos hangë të ka për vete. Jo, jo, ishe hangë, Se na janë të ninu, ajo më rëtë mi gra bukës, ty be kërkoj sen si ja, firë për vetin, në. Po, Po veç mos na e rënoj no, sot na tharaj para ma E rënë vetin, e Nesër ku më disha na rënoj, Ti në në na ato që tranu tjetër masojna. se thuj, unë ty be Vjetë e zotin e së në rënë. Na i sen, na i fëmija, na i gjithçka për s'ka ka sëra një fëmija. Hajde, i mu të shtiu që. Po rre mos, rre. Jo, më roli të goje jo, të qatë vete në më. edhe bira o lodhe. Erdha, non erdha, po. Me do të mu ishki, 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 Duhet e po, se e pikë të që të një fëmijë që. Ne që u edhe të drumë që atë, bona të punë. A e kalove këtë? Po i mu të po i krytë. Ja, shqyqër. Të nuse, Po i ty bëkesh që aty jashtë, a e nejta pak u fladita se goxha më unaj se diçka, kryt më Thash e të bi shumë. mos një na, po ti, Po jo bre na veç kryt diçka më kapi e dola pak me marrë ajër të pastër. Po hajte puno, se me një nuk si kur ti, bëllë letë e ki e kallaj. pse i vilje, qysh letë. Po dhe ma letë e në. Se me hangë me pitinza. Shkaj të thaj motër. Qysh me tinca, në t'ja boj, të bo marak, s'po ha bo ka syfër, as një ftar, shkaj të fol. Vëllë me, bojna, po foli shka poshtë. Po i bikje, s'një na për neve, një na për zëtin. Ja, letë është me një nuk si kjo. Zëti kur të mshta, unë për njerëz nuk një nej, edhe për shpirtin tem. Po i non, nuk jam të thonë kur gjo, po me rajt nuk ban me rajt, se është mu i shejt, po është mu i Ramazani. Nuk ha tinza e nuk pihe tinza, se mos pov kur kush që rajnan. Pse ku e po bje ti? E po është na bërë. Ane i bi. Edhe, edhe me marrë, kur që son, je ka ban. E qanë, e, ka njerë që ka piket ujnë edhe, Na shti u, ka ka dorë, thonën, na shti ka e dorë ka motër. prisha, kur gjësisht, tha ullgja. Kur Jo gjë, bre, kur jo gjë bre, nënës punot. nuk ka, që e ke pas pa dije, kur gjë nuk ka. Edhe nënës një njoft, një nënë për veti, kur dhe shë zëti, Jo bre kunot, po oj na kjo nuk ka çashtu që të thonë. Se unë e dola, të kallëzova, më merren diçka men, të kryt më dhëmke, më kapi një farë, s'po di që me thonë një farë temperature, e veç kisha pasaru krejt që në Ramazan, e te kap me pi, kur e posh këtë, mbrau me krejt tani e lash. Se kisha pasaru krejt që qa që keq kesh, qa që keq u nish, a kisha haru krejt që në Ramazan, e më kish pas tha fyti, e mole ta pi do ujë. kur gjë s'është, e bi me gabu, kur gjë s'është. Oj non, kjo veç është të thonë, mos me ranë syte jo, se kjo nuk më ka po mu ta prej poshtit. Po e kish pos pardokin me ujë ndër, edhe këshyrja, pe shën ai kush edhe e piti. Se shka të ban bën për veti, për mu sen s'është të bo. Edhe qatë bardak, nuk u kon qaty. Se unë ma herët ku palu dru edhe me motrën jam konu.